Përshëndetje nxënës. Tema që do të trajtojmë sot në lëndën e matematikës të klasës së 10 është trigonometri 2 në trekëndshin çfarë do. Ne pam trigonometri në temat e kaluara në lidhje me trekëndshi këndrejt. Pashtu pam raporte trigonometrike siç ishte sinusi i një këndi, kosinusi i një këndi apo tangenti i një këndi, duke dhënë marrëdhënien midis kateteve apo të një kateti me hipotenuzën në trekëndshi këndrejt. Sot do të shohim se si zbatohen funksionet trigonometrike kur kemi të bëjmë me një trekëndësh çfarëdo. Atëherë, na jepet trekëndshi çfarëdo. Dhe shohim që kemi të shënuara gjatësitë e brinjve të tij, A, B, C, po ashtu dhe këndet alfa, beta dhe gamma. Për të rënë në një emërues të përbashkët, ne çfarë do të kemi parasysh? Përballë brinjës A do të vendosim këndin A ose këndin alfa. Përballë brinjës B do të vendosim këndin beta ose këndin B. Dhe përballë brinjës C do të vendosim këndin gamma ose këndin C. Pra mbani mend lidhjen. Brinja A, këndi alfa ose këndi A, brinja B, këndi beta ose këndi B dhe brinja C, këndi gamma ose këndi C. Meqense flasim për një trekëndësh çfarëdo, teorema e sinusit është: brinja përballë këndit alfa mbi sinusin e këndit alfa do të jetë e barabartë me brinjën B ose brinja përballë këndit beta me sinusin e këndit beta e barabartë me brinjën C që është brinja përballë këndit gamma mbi sinus gamma. Pra, keni parasysh, është lidhja brinjë përballë këndit me këndin. Brinjë përballë këndit me këndin, po ashtu edhe në rastin e tretë, brinjë përballë këndit me këndin. Raportet do të merren 2 nga 2, nuk do të përdoren të treja bashk. Dhe në qoftë se marrim raportin A mbi sinus alfa të barabartë me B mbi sinus beta, atëherë ne mjafton të dim 2 brinjë dhe 1 kënd dhe mund të gjejmë këndin tjetër, ose mjafton të dim 2 brinjë dhe 2 kënde dhe 1 brinjë dhe mund të gjejmë brinjën tjetër. Po ashtu mund të marrim vetë anasjelltën e këtij e këtyreve raporte. Si që shohim, në rastin e dytë, kemi sinus alfa mbi A, është e barabart me sinus beta mbi B, e barabart me sinus gamma mbi C. E shohim të konkretizuar në një ushtrim. Gjeni gjatësin B dhe gjatësin C të trekëndshit në figurë. Çfarë thamë ne nga lidhja tek formula? Mund të kemi dy kënde dhe një brinjë dhe të gjejmë brinjën e dytë, po ashtu mund të kemi dy brinje dhe një kënd dhe të gjejmë këndin e dytë. Në rastin në figurë, çfarë kemi? Kemi dy kënde dhe një rëmbrinj do të gjejmë brinjën e dytë. Atëhere, A mbi sinus alfa është e barabart me B mbi sinus beta. Aja është e barabart me 25. Bën e kemi të panjohur, është gjatësia e brinjës të cilës ne do gjejmë, po ashtu kemi sinusin e këndit 67 gradë, që është këndi përballë brinjës A, mbi e barabart me B mbi sinusin e këndit B, që është 53 gradë. Pra ne thamë brinja përballë këndit mbi sinusin e këndit dhe brinja përballë këndit me sinusin e këndit. Duke shumëzuar kryq, do të kemi B-ja e barabart 25 shumëzim sinusin e 53 gradëve mbi sinusin e 67 gradëve. E barabart 25 shumëzim. Sinusi 53 gradëve është e barabart me 0.7986. Sinusi 67 gradëve është 0.9205. Atëherë, duke bërë veprimin, B-ja na del e barabart me 21.7 njësi. Nga ana tjetër, na duhet të gjejmë C-n. Pra do të marrim dy raporte të tjera. Meqense ne e dim dhe A-n dhe B-n dhe këndin A dhe këndin B, nuk ka rëndësi nëse do marrim raportin A mbi sinus alfa me C mbi sinus gamma ose B mbi sinus alfa me C mbi sinus gamma. Por meqense ne do të gjejmë gjatësinë C, atëherë duhet me patjetër që ne të kemi në njëri nga raportet lidhjen e C-s me sinusin gamma. Atëherë,
Unë kam marrë raportin A mbi sinus alfa është e barabart me C mbi sinus gamma. Pra 25 mbi sinusin e 67 gradve është e barabart me C mbi sinusin e 60 gradve. Me qënë se ne dim dy këndet të trekantrit, shuma e trekëndeve të brëndshëm të trekantrit është 180 grad, kështu që mu të gjemë që këndi i tret ose këndi gamma është 60 grad. Atëhere, C-ja është e barabart 25 shumëzim sinusi 60 gradve mbi sinusin e 67 gradve. Pra e barabart me 25 shumëzim. Sinusi 60 gradve është 0.8660, kurse sinusi 67 gradve është 0.9205. Duke bërë veprimin, na del që C-ja është e barabart me 23.5 njësi. Pra, ne kishim dy kënde dhe një brinë, gjetëm dy brinjët dhe këndin e tretë. Teorema e kosinusit. Përsëri jemi në një trekënd është çfarëdo, dhe shohim që përsëri kemi lidhjen midis brinjve dhe këndeve, ku flasim për brinjën A dhe këndin përball alfa, brinjën C dhe këndin përball gamma dhe brinjën B dhe këndin përball beta. Teorema e kosinusit jep lidhjen e njërës nga brinjët me dy brinjët e tjera dhe me këndin përball asaj brinje. Që do të thotë? Në qoftë se duhet të gjejmë brinjën C, duhet të kemi të dhënë brinjën A, brinjën B dhe këndin ndërmjet saj gamma. Dhe themi C në katror është e barabart me A në katror plus B në katror minus 2 fishin A shumëzim B erë kosinusin e këndit gamma. Në qoftë se na duhet të gjejmë gjatësin A, atëhere për të gjetur gjatësin A, duhet të kemi brinjën C, brinjën B dhe këndin ndërmjet tyre. Pra, për të gjetur brinjën për balë këti këndi. Kështu që A në katror është e barabart me C në katror plus B në katror minus 2 fishin B erë C erë kosinusin e këndit alfa. Po ashtu dhe për këndin beta në qoftë se duhet të gjejmë gjatësin e brinjës B. B-ja në katror është e barabart me C në katror plus A në katror minus 2 C erë A erë kosinusin e këndit beta. Të gjitha këto janë të shprehura në formulat në vijim. C në katror është e barabart me A në katror plus B në katror minus 2AB erë kosinusin e këndit gamma. Pra, mbani parasysh lidhje. Në qoftë se na duhet njëra brinjë, ne duhet të dim gjatësitë e dy brinjëve të tjera në mënyrë që të shkruajmë A në katror plus B në katror minus 2AB, po ashtu duhet të dim dhe këndin që është përballë brinjës që do të gjejmë. Kjo është lidhja për secilën nga brinjët. Nuk ka rëndësi se ku ndodhet, është brinja A, është brinja B apo është brinja C. Mjafton të dini që në qoftë se ju ju kërkohet gjatësia e një brinje, duhet të dini gjatësitë e dy brinjëve të tjera, po ashtu dhe e këndin ndërmjet midis atyre dy brinjëve. Ushtrimi thotë, gjeni gjatësinë C të trekëndshit në figurë. Çfa shohim në trekëndshi ABC? Kemi gjatësinë AC 12 cm, kemi gjatësinë BC 8 cm, po ashtu kemi dhe këndin midis tyre 60 gradë. Do të gjejmë AB-n të shënuar me C. Cila ishte lidhja? Për teoremën e kosinusit ne thamë që brinja në katror përballë këndit që na jepet do të jetë e barabartë me brinjën AC në katror plus brinjën BC në katror minus 2 fishin AC shumëzim BC erë kosinusin e këndit përballë brinjës që do të gjejmë në këtë rast për 60 gradë. Atëherë kryejmë veprimet. C-ja në katror është e barabartë me A në katror plus B në katror minus 2AB kosinusin e këndit gamma. Mund të bëjmë zvendësimet në këtë formulë dhe më pasi të gjejmë vlerën C në katror mund të gjejmë rënjën katrore të saj ose C-ja vetë është rënja katrore e A në katror plus B në katror minus 2AB erë kosinusin e këndit gamma. Dhe bëjmë zvendësimet. A-ja ishte 8, kështu që C-ja është e barabart me rënjën katrore 8 në katror plus B-ja 12, 12 në katror minus 2AB, pra 2 erë 8 erë 12, erë kosinusin e këndit gamma që është 60 gradë. Atëhere, C-ja e barabart rënja katrore 8 në katror 64 plus 12 në katror 124 minus 2 erë 8 erë 12 192 shumëzim kosinusi 60 gradëve nga tabela e vlerave trigonometrike është 0.5. Pra,
C-ja e barabartë në 1-katrore, 64 plus 124 minus 96, dhe lë rënja 4-ore 112, C-ja vetë është e barabartë me 4 rënje 7 cm. Pra, në këtë rast, dinim dy brinjët dhe këndin dërmjet tyre dhe gjetëm brinjën për balë këndit. Tjetër rast është gjetja e sipërfaqes me anë të funksioneve trigonometrike. Shohim që kemi një trekëndësh çfarëdo ABC, ju dini të gjeni sipërfaqet të trekëndshave, por në rastin kur trekëndshi është i dhënë, në qoftë se është dybrinjishëm, është barabrinjës, është këndrejt, në këtë rast po flasim për trekëndshin çfarëdo. Përsëri për trekëndshin çfarëdo, ju dini të gjeni sipërfaqen me anë të formulës të Heronit. Në këtë rast do të përdorim funksionet trigonometrike. Atëherë shohim. Kemi brinjën C përballë këndit C, kemi brinjën A përballë këndit A dhe brinjën B përballë këndit B. Sipërfaqja e trekëndshit është e barabartë. Një të dytën, prodhimi dy brinjve shumëzim sinusin e këndin ndërmjet tyre. Pra, sipërfaqja është e barabartë me 1 të dytën. AC shumëzim AB erë sinusin e këndit A. Tjetra, sipërfaqja e barabartë me A me AB shumëzim BC erë sinusin e këndit B. Ose, sipërfaqja e barabartë me 1 të dytën AC shumëzim BC erë sinusin e këndit C. Pra, ne duhet të dimë dy brinjët dhe këndin ndërmjet atyre dy brinjve. Për ta konkretizuar ushtrimi, gjeni syprinën e trekëndshit ABC. Çfar kemi të dhënë? Kemi të dhënë dy brinjë, AB-ja 10 cm, AC-ja 12 cm dhe këndin ndërmjet tyre 72 gradë. Ne me këto të dhëna mund të gjejmë sipërfaqen vetëm duke zbatuar formulën. Atëherë, sipërfaqja është e barabartë me 1 të dytën, AC shumëzim AB shumëzim sinusin e këndit ndërmjet tyre. Shohim që midis brinjve kemi kulmin A dhe kulmin A, pra ky është këndi i përbashkët për të dyja brinjët. Sipërfaqja është e barabartë 1 e dyta, AC-ja 12 cm, shumëzim AB-ja 10 cm, shumëzim sinusin e këndit A që ishte 72 gradë. Sipërfaqja e barabartë 1 e dyta, shumëzim 12, shumëzim 10, shumëzim sinusi këndi 72 gradëve nga tabela e funksioneve trigonometrike është 0.9511. Duke kryer veprimet, sipërfaqja del e barabartë me 57.07 cm². Duke ju falendëruar për vëmendjen, shihemi në temën e radhës.